Presë një që gjithmonë hajgërigji. Zoran, apo më kallzo diçka? A jeste. Me bujqësi shka i keni punë? Apo po një toka, apo mjell një ara, A, nishta, sarnishta, tallishta. Tallishta, vakti e ha kashtën, Zoran. Jeste, një ka ko bagti, bujqësi, na infrashri, një ka ko një që i që. S'po ka, ti bile me pasit laktol, po s'po ka, Po, Zoran, këtu duhet potencoj qartë. Potenco. Republika e Kosovës do ta dhuron një traktor Ferguson, 33, të kuq, me kabinë dhe me prekolicë. Jeste. Dhe ju, Zoran, me këtë traktor do të integroheni në institucionet e Republikës së Kosovës. Hvala vam, gospodin Tači. Jo, me sho me non. Ne, neću më shoj, po, s'po ma goja, tha që Tači, s'po ma rok, s'po ma rok. S'po ta rok, qu livrit antenën pa kthepi Drenicës e ta rok okel. Jeste, gospodin predsjedniče, tash besoj që ti je ba predsjedniče Kosova, po, do të bëhet mirë Kosova Metohija. E, Zoran, që të të prita. Jeste, ka. Ju e dini se me Metohin çdo gjë ka marrë fund. Metohia ka vdekur, e kemi varrosur dhe i kemi i majt pamet për ta. Boga mi ne znam, zotit lash nosh. Kofsh nosh. Nashta pak vonë, po. Për të pame kur nuk ka vonë, Zoran. Jeste, ja. Po mendoj që po bëhet mirë, po bëhet mirë Kosova Metohia, po bëhet. Hej, hej! Jeste. Merr frim thellë! Shoh frimen gradualisht. Përsërite, shka të tham, shka të that baba? Ne, kështu, o të umro, po vdeku, ba. Zotit lash në është, Zoran. Po, shumë shnosh. Nashta pak me vones. Ne, jeste. Përsërite. Jeste. E dua Kosovën Republik. E dua Kosovën me Re. Me reja. Me reja. Republik. Republik. E dua Kosovën. E dua Kosovën. Edhe anë, edhe ben. Edhe anë, edhe ben. E dua Linda Morinën me qifteli. E dua Linda Morinën me bisht. Të nderuar qytetarët e Republikës së Kosovës. Jeste. Zorani do të jetë qytetari i Republikës së Kosovës, i cili do të integrohet. Do të punoj, punoj, punoj. Do të punoj? Unë punon? Po. Ti punon? Jeste. Ata ose ato punojnë? Jeste, jeste. Ne punojmë, ju punoni ka pak. Ata ose ato s'punojnë hiç veç hajnë. Dhe tash e tutje Zorani do të jetë pjesë e institucioneve të Republikës së Kosovës. I pari o Zorani që do të merr pasaportën e Republikës së Kosovës si shtet i pavarur, demokratik dhe sovran. Urime, urime Zoran, ta gëzoni, ta trashëgoni. Fala, fala, fala. Puthe. A ka mundësi një selfie? Mos u gut. Jo, jo, pasaportën, se ka kush mu. Puthe! He, Zoran, he, cec! Fry, fry! Bravo, Zoran, bravo! Priti lojkat, hinen! Urime, urime, Zoran, ade. Fala, fala, doviđenja, doviđenja. Ede, Hvala vam, zoti i predsjedniče. Predsjedniče, gjithmonë hajgërigji. Zoran, apo më kallzo diçka? A jeste. Me bujqësi shka i keni punë? Apo po një toka, apo mjell një ara, A, nishta, sarnishta, tallishta. Tallishta, vakti e ha kashtën, Zoran. Jeste, një ka ko bagti, bujqësi, na infrashri, një ka ko një që i që. S'po ka, ti bile me pasit laktol, po s'po ka. Po, Zoran, këtu duhet potencoj qartë. Potenco. Republika e Kosovës do ta dhuron një traktor Ferguson, 33, të kuq, me kabinë dhe me prekolicë. Jeste. Dhe ju, Zoran, me këtë traktor do të integroheni në institucionet e Republikës së Kosovës. Hvala vam, gospodin Tači. Jo, me sho me non. Ne, neću më shoj, po s'po ma goja, tha që Tači, s'po ma rok, s'po ma rok. S'po ta rok, Çu livrit antenën pa ktheje pi Drenicës e ta rrok okëll. Jeste, a, zo, e, gospodin predsjedniče tash besoj që ti je ba predsjedniče Kosova, po, do të bëhet mirë Kosova Metohija. E, Zoran që të të prita. Jeste, ka. Ju e dini se me Metohin çdo gjë ka marrë fund. Metohia ka vdekur, e kemi varrosur dhe i kemi me, i majt pamet për ta. Boga mi ne znam, zotit lash nosh, Kofsh nosh, nashta pak vonë, po. Për të pame kur nuk ka vonë, Zoran. Jeste, jeste, ja, po mendoj që po bëhet mirë, po bëhet mirë Kosova Metohija, po bëhet. Ej, hej! Jeste. Merr frymë thellë! Lshoje frymën gradualisht! Përsërite, shka të tham, shka të thot baba? Ne, kështu, oca umro, po vdeku, ba. Zotit lash nosh, Zoran, Ne, po, shumë shnosh. nashta pak me vonesë. Ne, jeste, Përsërite, jeste. E dua Kosovën Republik! E dua Kosovën me Re, re, Me reja. Me reja. Republik! Re, Republik. E dua Kosovën. E dua Kosovën. Edhe anë, edhe ben. Edhe anë, edhe ben. E dua Linda Morinën me çifteli. E dua Linda Morinën me bisht. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Jeste. Zorani do të jetë qytetari i Republikës së Kosovës, i cili do të integrohet. Do të punoj, punoj, punoj. Do të punoj? Unë punon? Po. Ti punon? Jeste. Ata ose ato punojnë? Jeste, jeste. Ne punojmë, ju punoni ka pak. Ata ose ato s'punojnë hiç veç hajnë. Dhe tash e tutje Zorani do të jetë pjesë e institucioneve të Republikës së Kosovës. I pari o Zorani që do të merr pasaportën e Republikës së Kosovës si shtet i pavarur, demokratik dhe sovran. Urime, urime Zoran, ta gëzoni, ta trashëgoni. Fala, fala, fala. Puthe. A ka mundësi një selfie? Mos u ngut. Jo, jo, pasaportën, se ka kush mu. Puthe! He, Zoran, he, cec! Fry, fry! Bravo, Zoran, bravo! Priti lojkat, hinen! Urime, urime, Zoran, ade. Fala, fala, doviđenja, doviđenja. Edhe, po fala vam, zoti i predsjedniče. Predsjedniče gjithmonë hajgërigji. Zoran, apo më kallzo diçka? A jeste. Me bujqësi shka i kini punë? Apo punoni toka, apo mjellni ara? A, nishta. Sarnishta? Tallishta. Tallishta? Vakti e ha kashtën, Zoran. Jeste, nikako bagëti, bujqësi, na infrashri, nikako neće iću. S'po ka, ti bile, bile me pasi të laktol, po s'po ka. Po, Zoran, këtu duhet potencoj qartë. Potenco. Republika e Kosovës do ta dhuron një traktor Jeste. Ferguson, Jeste. 33, Jeste. të kuq, me kabinë dhe me prekolicë. Jeste. Dhe ju Zoran me këtë traktor do të integroheni në institucionet e Republikës së Kosovës. Hvala vam, gospodin Taçi. Jo, me sha me nonë. Ne, ne, neću, neću më shaj, po s'po ma goja Thaçi Taçi s'po ma rrok, s'po ma rrok. S'po ta rrok, çu livrit antenën pa ktheje pi Drenicës e ta rrok okëll. Jeste, a, zo, e, gospodin predsjedniče tash besoj që ti je ba predsjedniče Kosova, po, do të bëhet mirë Kosova Metohija. E, Zoran që të të prita. Jeste, ka. Ju e dini se me Metohin çdo gjë ka marrë fund. Metohia ka vdekur, e kemi varrosur dhe i kemi me, i majt pamet për ta. Boga mi ne znam, zotit lash nosh, Kofsh nosh. nashta pak vonë, po. Për të pame kur nuk ka vonë, Zoran. Jeste, jeste, ja, po mendoj që po bëhet mirë, po bëhet mirë Kosova Metohija, po bëhet. Ej, hej! Jeste. Merr frymë thellë! Lshoje frymën gradualisht! Përsërite, shka të tham, shka të thot baba? Ne, kështu, o të umro, po, vdeku, po. Zotit lash në është Zoran. Po, shumë shumë. Nashta pak me vonesë. Ne, Përsërite. Jeste. E dua Kosovën Republikë.